Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrësit organizon sot fazën e dytë të Olimpiadës Matematikës në shkallë rrethi, e cila përfaqësohet nga të gjitha shkollat publike dhe jo publike të bashkisë sonë. Sot marrin pjesë 250 nxënës, të cilët janë shpallur fitues në fazën e parë të kësaj olimpiade që organizohet në bazë shkolle. Të gjithë fituesit e kësaj faze do përfaqësojnë rrethin e Durrësit dhe gjithë Shqipërinë. Pastaj në Olimpiadën Ballkanike që do të mbahet në Prizren të Kosovës në muajin korrik. Ka një platformë të miratuar nga Ministria e Arsimit e cila shpall fituesit.